Pas një pauze dhe disa vjeçare, reality show Big Brother u rikthye në ekranet shqiptare për këtë herë në formatin VIP. Sigurisht, ky format u bestua moderatorës të përhershme Arbana Osmani, si dhe regjisorit Eduard Grishaj, bashortit të saj. Ky fundit ka publikuar trailerin e filmit të tij më të ri, që pritet të dalë në 3 nëntor në të gjitha kinemat shqiptare. Sofia, ku pjesëmarrëse në aktrim, si rallë herë është edhe bashortja e tij Arbana, duke se kurioziteti për këtë film ka bërë që edhe Edi të angazhohet në intervista të shumta. Së fundmi, ai ka qenë i ftuar në një intervist në ftesë në pjesë me Bjeta Sule në Top Channel, ku ka folur rreth këtij projekti, por ajo që ka bie në sy është Arbana, e cila e ndjek bashortin e saj përmes ekranit, dhe duket se ky projekt e ka angazhuar shumë jo vetëm në punë, por edhe intervista, duke mos ndenjur edhe së bashku. Ajo e lumtur në një Insta story ka publikuar një foto së bashku me vajzën e tyre Zoën, ku shkruan: "Watching Daddy, që më shumë po e shohim në televizor se sa në shtëpi." E paralelisht me të është edhe djali i tyre Diell, i cili është duke parë të atin. Arbana dhe Edi prej vitesh janë krah njëri tjetrit, ku nga lidhja e tyre kanë dy fëmijë, Diellin dhe vajzën e tyre Zoën, si dhe djalin Jon që Arbana e ka nga martesa e saj e parë.